Faleminderit edhe në pyetje tjetër thot po ku do të shkruaj numrin e llogarisë të PayPal-it që të lidh me kartelën e bankës. Okej, në rregull. S'ka problem sa për këtë pyetje, mos tani sa do pyetje, nuk është problem, nuk më bezdis asgjë. Okej, do më thonë spori që kam bëj, jam kyçur në PayPal account, pas kyçjes në PayPal account, normal, nëse një llogaritë bankës nuk e shtua asnjëherë, atëherë shpeshherë ju vije mesazhi këtu. Nëse nuk ju vije mesazhi, atëherë shkoni tek kjo opsioni dhe shkoni account settings. Pas account settings e keni menun krojën e majtë dhe është money, banks and cards. Pritni të më thonë vetëm ditë bëhet load kjo page. Edhe nëse keni lidhë me ndonjë kartele, keni këtu, keni mundësi me editu, me shly, me largu, bësh gjë, do më thonë çdo gjë tjetër. Your preferred është online purchases, way to pay, in store purchases, pa më parasysh këtu është ai opsioni banks, pastaj është cards. Kartele kaskadu, mund të shtu një kartel tjetër, mund të shtu e bank. Cili do nga to, do më thonë ke mundësi të bësh. Si tash është një kartel, cards, kur thot këtu, add new. Edhe thot debit or credit number. Ai numri mund në mes të karteles që është dikon 16-17 digit apo diçka ngjashme, kështu që bën ta zëm për shembull aksesoj. Okej. Edhe në mënyrë automatike në momentin që mbos të numrin shfaqet se çfarë lloj kartele është ajo. Pastaj thotë, a është Mastercard, më së miri është të bëni këtë Visa debit card. As Visa credit kartel me të vërtet nuk jep opsionin ndoshta më të mirë se që Visa debit kartel në këto platforma flasiku në PayPal. Zgjedhni expiry date, data skadimit, për shembull bëni muajin 05 ta zëm 26. 05 muaj, vitin 26 skadon kjo kartela. Security code është vetëm 3 numrat e fundit e tregon mbrapa karteles, pra e shqan thot ju numra të tjerë, po vetëm 3 të fundit. Pra e bën për shembull 547. Ta zëm kësaj edhe në fund fore link card. Në momentin që shtyp kësaj, atëherë don't save. Atëherë gjithmonë ke një mesazh kur kyçesh në PayPal, ke një mesazh këtu lart ku thot shembull verify your bank card. Do të thonë verifikoje atë kartel që ti e shtuve në PayPal. Çfarë do thot kjo? PayPal ka mundësi dërgon apo bën një tërheqje në një shumë prej 20-30 centëve. Edhe ti nëse ka shkruar për shembull 0.35, ti duhet ta klikosh këtë linkun këtu dhe shkruan 0.35 edhe submit. Nëse është shumë e njëjtë, qysh është në bank statement apo në statistikën e bankës, atëherë e merr atë numër, nëse është 0.35, e shkruan 0.35, jo vetëm 35, se pastaj 35 mund të jetë 35 euro. Dërsa 0.35 do të thonë është në 1 euro. Merr komplet që shkruan shuma, e kalon ato submit edhe vetëm se e verifikove kartelen. Kësaj tani, në momentin që verifikon kartelen, ke mundësi me pagu vetëm përmes PayPal, po ashtu ke mundësi pagese prej dikujt tjetër direkt në PayPal. Ky është ai procesi pra se si e kryen, sidoqoftë kur një llogari PayPal krijohet për herën e parë, ke mesazhin këtu lart që thot shto një bank account apo një kartel. Pra mesazhi është shumë i shpesh. Po nëse ai nuk e ke këtu, atëherë mund të më shkruani opsione edhe keni në account settings. Aty e ke në menun krojën e majtë ku thot money, banks and cards. Në atë rast për shembull, e shton, duhet verifiku, në momentin që keni verifiku, PayPal është e gatshëm për pranimin e pagesave kudo. Sidomos gjithë ata që punojnë në TikTok kanë mundësi domosdoshmë përmes PayPal të paguhen, edhe më duket se për momentin TikTok ka vetëm një atë mundësi me kalimin e kohës, unë besoj që do shtoj edhe pagesën përmes gjëra llogarisë së bankës. Kështu që do të ketë dy mënyra të pagesës, njëra është PayPal dhe tjetra përmes llogarisë së bankës, domosdoshmë gjëra llogarisë. Kësaj. Shpresoj edhe kjo video që të ka ndihmuar. Faleminderit shumë edhe për pyetjen, edhe mos hezito të më pyesësh ndaj diçka tjetër nëse
nuk e ke të qartë. Faleminderit shumë.